me tinguj kitare me thirrje për ndërhyrje të menjëhershme në Urën e Zogut. Kështu filloi aktiviteti Koncert mbi Urë. Monumenti i kulturës i kategorisë së parë është dëmtuar si pasojë gërryerjes së inerteve nga prurjet e shumta. Artisti Denis Bishga lueti me kitarë mbi Urën e Zogut, pjesë nga repertori folklorik shqiptar dhe ndërkombëtar. Princi Leka Zogu i pranishëm në këto organizim, tha se ura ka rëndësi të veçantë. A i kërkoj që objekti të mbetet simboli të rëshkimis kulturore e historike. Ura Zogut në familjen tonë ka një rëndësi të veçantë. Livet drejt për drejt me modëzimin, me një vizion evropianët që ka pasur breti Zog për të adhën Shqipërisë. Prandaj filesa e modernizimit reale të shtetit shqiptar fillon pikërisht me këtë urë. Kryebashkiaku i mirëditës Albert Mëlyshi dhe Rald Kapri, studiuesi historisë, kërkuan ndërhyrjen urgjente mbi urë dhe ndërgjegjësimin e qeverisë shqiptare për mbrojtjen e monumenteve të kulturës. Është një thirrje kjo për autoritetet që të kthejnë vëmendjen tek lërat tona kulturore, t'i restaurojnë ato, t'i mirëmbajnë ato. Është një reagim edhe për të tre bashkit e qarkut lesh. Ura është e para investim publik i shtetit shqiptar. Për të parë në historinë tonë, kjo u bëtë në ndërqeveriu dhe jugu i Shqipëris të lidhen me rrugë automobilistike. Pra e kuptoni rëndësinë. Aktivisti dhe organizatori aktivitetit Elton Laska tha se ura është drejt shembjes totale. Megjithse kryeministri Edi Rama premtoi restaurimin e këtij monumenti, që në muajin maj puna ende nuk ka nisur. Vendosëm që të bëjmë edhe një aktivitet tjetër sensibilizues në mënyrë që zëri yn të ngrihet dhe të shkojë atje ku është vendimmarrja. Listimi i këtij monumenti si një ndër shtatësitë europiane në rrezik nga Europa Nostra vjen në saje të angazhimit komunitar të artistëve dhe banorëve të Kurbinit. Në janar të vitit 2021, 3700 qytetarë firmosën për veprim konkret, por Ministria e Kulturës vijon të mos ndërhyjë, duke lënë të shkatrohet plotësisht këto objekt të rrallë.